Banorët në qytetin polak Balueja, pranë kufirit me Bielorusin, ka njëftuar për incidentet e shkeljes së kufirit nga dy helikopter ushtarak Bielorus. Ministria Polake e Mbrojtjes si ka konfirmuar incidentet, ka informuar NATO-n dhe ka dërguar trupa shtesë në kufi. Duke e qëndruar për krah presidentit lituanez, kryeministri polak Mateusz Morawiecki shprehur shqetësimin mbi lëvizjet e forcave ruse Wagner në Bielorusi drejt kufirit polak. Zatrzymujam się Kemi dy vjet që po përjetojmë sulme hibride në kufirin e Polonisë me Bielorusin. Me provokimet të tyre, Rusia dhe Bielorusia po rrisin ndryshin përgjat kufirit. Por për na granice Polonia ka dërguar trupa shtesë dhe helikopter luftarak në kufi për të rritur gatishmërinë, tha ministri i mbrojtjes. Odeprzeć provokacje ze strony për të përbaluar provokimin nga Bielorusia, sepse në kuptojmë që Bielorusia tani është pjesë e prendër ruse, kështu që sulmet hibride nda e Polonis janë pa të koordinura me Kremlinin. Polski, Bielorusia i ka mëhua shkeljet apsire serore dhe i ka akuzuar Polonin se i ka ngritur akuzat për të justifikuar grumbullimin e trupave në kufi. Me një gosht, banorët e qytetit polak Balu raportuan se kishen par dy helikopter bjelorusi e flutroni në Larsi të Hulta. Marjo Shknuta, vëllnetar me një grup lokal shpëtimi malor, shtronë pyqen se pse qeveria i konfirmu raportimet e bënorve, vetëm pasi filmimet filluan të shfashje në media sociale. A i thot se një e një ura ti i kishte par helikopterët. Në takës më njëmë, këllëshen ka... Shqeqiu ka zauvazhuat e helikopter. Ajo po shetis të qeni në mëngjes, ata flëtëruan bi kokën e saj dhe ajo fotografoj helikopterat që kishin shenja identifikimi bjeloruse. Qeveria tha se radarat nuk kishin zbuluar gje, por nëse kemi një ushtri ka shtë fëqishme, si shtona ata, është e qudishme që nuk i vunre helikopterat që flëtëronin bi kokat të tyre. Një zauvazhëllita, gotak i zhëllipshëllit qau im në të Polonia akuzon Rusin dhe Bjellë Rusin se e përdojnë emigrantët për të destabilizuar Poloninë dhe vendet e tjera të bejës, duke i quëtur taktiken një form të luftës hibride. Si i kunder përgjigje, Polonia ka nërtuar një gardh që liku 186 km të gjatë me një lërsi 5 metra, duke dhe në sensor dhe pajisje të ndryshme survejimi. Vonetare i shpetimit malor, Mario Shkërnuta, thotë se gjatë dy viteve të fundit, ai ka ndihmuar shumë emigrant, për të cilët thotë se ishin ndërguar të kalonin në Kufirin ilegalisht. Bjaurush sprovadza ih. Ja automatikisht u shukuje në këtë sposob që një madh Bielorusia po e sjell këtu dhe automatikisht i mashtron sepse nuk kanë se si të kthehen. Disa për tyre rrihen, disa detyrohen. Më 3 gusht 13 afgan kërkuan ndihmë. Dy prej tyre ishin të plagosur dhe disa të tjerë kishin shenja të dukshme abuzimi fizik po po të sajmë që e le me lirës Zërtarët polak po pralemrojnë se mercenarët e Wagnerit mund të maskohen si rojo kofitarë e për të ndimuar migrantët të kalon ilegalisht dhe të prajqitën si migrant për të hyrë në vendet e NATO-s. Qeveria Bieloruse ka më hurra provokimin e një krizë kofitarë, por ka thënë se trupat e saj kanë ndimuar e migrantët të kalon kofirin drejt Polonisë.